Atëre do vazhdojmë një fërës tjetër, është Bejzat Baliu, me tjetër në informacione dhe roli ti në fushën e ata në përgjithë. Kishë
naționale grele, nedoi, nedoinde, chiși naționale slavă. Ne întâlnește în lăstuă, consecventești de catolicism, că se lucră în răuvesi, crați, măbate, păruite, nebeam, că este în zimii, cu noi, edhe ne ictem, edhe ne ictem, ne prea të kishës të atyre drejvave që i kishë një zemisuar. E sa për ju, dhjet për pjekjet që u bënë nga Vatikani për të fruar një marë në ortodokse në shekullin 17-18. Për të argumentuar me teri, jo vetëm në kontekstin historik e vetar, vëllat intelektual, lufta fetare u luftuan dhe në antë libri, dhe prandaj kundër reformacioni, si kundër të vendet tjene, ose shesh edhe të sakët e jugut, pruri dhe në dëmej një direkt një luzim të literaturës. Krajës me kërimin e me formimin e kërit të shtrojë problemi i pri i pajisje se ti me libra e logike e të mësimit vital, fetal, në të cilat ishte munges e ma e profesionar të shtrojë puna e librave me karakter praktik për të mësuar gjuhët e vendit, për shkanin për të punuar, gramatika e fjallon. Rëthanat historike dhe horizonti i gjëri dhe i përprimin e grunë që pashka të ndërmarje e kishës dinde shumë një cetorit literaturë, re, literaturë kishtare, shkruar në gjuhën popullore. Për eksempel, profesor Shabet, të ju referuar Nikola Borges. Nuk është e rastin që pikrisht në këtë periudhë u përgatitë dhe u botua vepra e parë në kësaj natyre, në shabri ka qenë Kosovë. Kjo natyrisht nuk përpjet, nuk përgjashton në aspekt një indicie për ekzistimin e literaturës paralelse të shqipes. Të teksuarit e veshorat e qenë Kosovë këtu lidhet me ekzistimin e vepra që përpush pikrisht konceptet filozofike dhe teologjike të parë të këtij misionar, të këtij misioni Martin Luther. Në këtë vjet, prandaj, Kosovë me veshorin e tij mund të konsiderohet në një mënyrë në një tjetër lider luteri i gjuhës shqipe. Nëse ju referohemi bardhët e gjuhës shqipe, gjuhësisë shqiptare, para se gjitha që profesor Shabet dhe profesor Sekondrisës, dhe se teksoni se Meshari që në Kosovë do të shkuar për nevojë të brendshme në kohën dhe në gjuhën popullore, atëherë kemi plotësisht arsye të fiksojmë se reformacioni i ka bërë gjuhën shqipe ajo që është sot, gjuhë moderne, gjuhë e popullit dhe të literaturës. Peshe e kokët e Shqiptarë dhe gjithë Shqipën në përëndim të alternativët, i kërish në Evropën e kërishet të shqirë edhe për e nësishë të dujak të të jetë për organizim të shkollat, jo vëtëm për Shqiptarët në apsirën të njëtë, po dhe për kërënit e tyre për të vetë dhe një këtë të italisë. Fjarë është për kolegjët, kolegjët një diriko, të nëmëjuar me 1510 dhe të nëmëjuar me 1567, kolegjët i diri të shënë pjetërit e panit, të nëmëjuar me 1563 për të shkulluar prelatët nga qitë hapsire shqiptore dhe të nga breshët i tërnisë. Pra të në të qërët dhe të studiojnë të lujës në qitë dhe barë të shkritit shqipë dhe të periuda e rinjë të skaldarë. Si lejtë në frangën, pjetë të fundi, frangë barë të e botani, që në kërzaus e tjeqë. Pa të ashtë të ndarë në qërësishë këtu me kolegjët, me kolegjët dhe funksionet të tyre, në jetën historike të tyre e karakterin liturgjik të kontarë të tyre, mund të themi se me këto institucione filozofia e revizis europiane të reformacionit dhe të rritë të punë institucionalimit, zimin e tijes teologike, historike, kulturore e etnoqësore të kote shqiptarës. Do se në studime të qëtanishme e paranqike së në mas historikore trave, ato shqiptime e mbarë kërësisht në kontekstin individual. Individual, autor dhe tijes e tjera, i ashtë me arbanërgjisë, besërë se dhe të pasatojnë një ditë se këto kolegje ishë qëllë dhe parët e arbanërgjisë se institucionalizuar ku, mëse që i të tjilë vërgjitë, po një shkallë më të apë, ku besoj, jo vëndëm për liturgjinë, ku bisedoj, jo vëndëm për liturgjinë, po dhe për gjuhën e sajnë dhe jo vëndëm për projtën e kohën shqiptarë në askizmë, në kajsanizmë, po dhe për temenet fundamentale të qytetërimit Periuda e dytë, sa një përgjë? Më të rëmohë në shumë. A në shumë. Mirë, që përgjë? Nga. Që përgjë në periudën e parë, në rohë periudën e dytë. Për përgjë në vetëm e... Në da të rëmohë. Një përgjë. Shikuar në tërsin e sajë, filosofia e reformacionit nga vikimet e dhejtë në shekullën 18 dhe vizja protestantë nga shekullën 19 e 20 në shekullën 20, në hapsire shqiptare në përgjësi dhe në fushtë arbërëngjisë në veçatë ti ka pasur në rëndësime
Но да и будет сайта визера, философии се знаешь и прокурор не комплементарный усеч. Про дальше нам не знаешь ли еще транзичные, еще колоры, сикруян, прокурор си европеян, и тут это считаю, про дня визера, се знаешь и кутарал, ангажими, конкретные визес, на анцире считаю, история, чувство и культура, сетники, алфавит, грамматика, дополнительная метера, на референция, агрессоры, мимен, пока, покой и метер, на Балкан и на Европу. Протечитай по, кем ли визера, и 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 к